Lisa and Mary, the executive director of Museo Cucalari. But before that, we have been quizzed about the interpretation of the data. Jemi të akordu me Milicën që me folë në të dy gjuhë cyrtare të Kosovës, pra shqipt dhe serbisht. Pak fjallë të hyllëptimi është bërë nga UBO Consulting, edhe i parë edhe i dytë. Tash përkallojmë të pyetjet të cilat jetën në përgjithsi, pra pa ndikim në rrethana të sigurisë dhe qasës që ka komunitet e ka shri situatë të sigurisë, në vetës cilat i kemi bo në të dyja hullumtime një rësit. Qo dialoga i punë të razgjë të jetën që ke grupe,